Nuk arrit. Lista e votuesve? Kreu i njërit krah televizjes Besa, Afrim Gashi, i thot se tensionet e kryuara pas referendumit të së dielës mund të tejkalohen me arritjen e një kompromisi midis forcave politike. Unë besoj se zgjidhja më e mire mundshme për momentin është që marrëveshja të votohet në kuvend me 2/3. Të ulemi si lider dhe përfaqësues të pushtetit dhe të opozitës dhe të merremi vesh si ja bëjmë. Thonë, e kemi verdiktin e popullit, i kemi numrat në kuvend. Mendoj se gjëja më e mirë është të ketë një marrëveshje me subjekteve. Për dallim nga krerët e partive tjera opozitare shqiptare si Aleancës për Shqiptarët dhe Lëvizjes Besa krahu i Kasamit, Gashi shpreh se ndryshimi i kushtetutës në kuvend nuk duhet të kushtozohet edhe me përfilljen e kërkesave shqiptare. Nuk jam për ndryshime kozmetike në kushtetut sa i përket çështjes shqiptare, por jam për çështje për ndryshime rrënjësore, konsensuale që të merremi vesh se këtë shtet e bëjmë ne këtu dhe me këto parametra, me këtë kushtetut, me këtë sistem politik kështu më radh dhe jo në këtë formë kur leçi nuk e nderojmë çështjen shqiptare në Maqedoni, unë mendoj se e dëmtojmë edhe procesin për cilin gjithë ne po gjykojmë se është aq i rëndësishëm për vendin. Duke komentuar deklaratën e shefit të diplomacisë greke Nikos Kocias dhënë televizionit qytetror grek, i cili kishte veçuar rolin e partisë Besa në pjesëmarrjen e ulët të votuesve në referendumin e së dielës, Gashi tha se diplomacia greke ka qenë e keq informuar.